Po, pra, po. E, do të thotë, ai thotë të kundërtën. Si thuti, po t'ja bëj me shenjë këtyre çunave, e kuptojnë që mund të më bëjnë dhe një tjetër? A funksionon si jashtë edhe këtu mrena? Edhe ti? Ka sa dushme? Pa nuk i kemi gjatë. Ta hon kështë synin, si lëviz të mrapa. Din ti kush o këtu? Ledin? Kush o këtu? Kush o këtu? Kush o këtu? Pa nuk, gjë, nuk ka marrë. Gabim ka bërë. Ha? Gabim ka bërë. Pse? Do të vihet sarojë në i gjë. Si do më patët, pak. Për hir të marrëdhënieve që kemi. Një këshill, një mendim. Jo, jam shumë dakord, po ti e ke pa me çfarë lloj situate jam momentalisht. Unë nuk të... Unë nuk të... Unë nuk të ndërhyj. Jo, nëse do fiket muzika, do fiket muzika pastaj edhe Për mendimin tim duhet kishe vepruar ndryshe. Po, pa, Ke ja ta studio, kem. ke studio. Në studio, mas studio se. Çfarë do të bëj? Do të pranoja Pandorën thua ti? Dorën pa tjetër, nuk e di çfarë është. Në, po? Sjellja e madhe. Ato dy gocat, një dhe Loret dy, nuk u çuan nga vendi me taku, ti dhe dorën. Jo, ato janë emocione në momentin që nuk e di se si ta Ti ku je ose di? e di më plak e di. Po e di, atëherë vepro. Se i herë të jepet ajo mundësi. Shkove bën gjithë ato gjëra atje, nuk e puthet. Nuk e bëna unë, unë nuk e dija se çfarë ishte. Po edhe një herë. Shkove. A, ore, a u përballë me një gjë? Po çfarë këngë? Po, po po mësoje, më fal se më kapi emocioni. Që do thotë, u dha një gjë. Se, ore, çfarë do lloj gjë që ti e nuk do ta shfrytëzosh ti. Domethënë.